Ministri një aksionit të nxitur nga dënimi i Ervin Salianit dhe paralajmëruan reagime të tjera. Ne do të kemi një komunikim drejt për drejt tani me kolegun Osman Stafa. Osman, përshëndetje. Përshëndetje Klevi. Ka një strategji të qartë të opozitës për hapat e mëtejshëm që do të ndërmarë pas aksionit ditës së djeshme dhe në pritjet protestës së shtatëtorit? Në fakt, strategjia opozitës, nga jo se qëfar mund të kuptojmë, është e qartë, pasi ata janë mosbindje civile dhe u kanë kërkuar dhe qytetarëve të bashkohen aksionit tyre në datën 7 tetor në orën 18 për të blokuar rrugët e Tiranës. Të paktën, kjo do të jetë strategjia e Partisë Demokratike, por do të shikojmë edhe aksionin e radhës si do të ketë kjo forcë politike, pra opozita në kuvendin e Shqipërisë në seancën e ditës së njëjtë. Të paktën, pritet që të jetë e njëjta situatë, por do të shikojmë strategjinë që do të përdorë këtë herë opozita, ndërkohë që ditën e djeshme ne të gjithë e kemi ndjekur se ajo çfarë rrugë zgjodhi opozita ishte djegja e karrigeve tyre, më pas edhe përplasjet në kuvendin e Shqipërisë, një lloj forme për të shprehur revoltën e tyre në një kohë kur një nga deputetët e Partisë Demokratike Ervin Saliani u dënua me një vit burg nga gjykata e apelit, një vendim i cili është cilësuar politik dhe akmarrje e mirëfillt nga Edi Rama dhe ish-ministri i brëndshëm Fatmir Gjafaj. Ndërkohë që këtu pranë meje, Klevi, unë do përfitoj për të bërë dhe një intervist me një nga deputetet e cili ditën e djeshme ka qënë në një vizit zyrtare në Gjermani, në Bundestagu, në Gjerman, të moralizoti, i cili nuk ishte në aksionin e ditës djeshme, por e ka parë që fa ka ndodhë dhe që fa ka bërë kolekt e ti. A e mbështes një gjithë veprim të kolektve tuaj, x pare? Shkon, në atë vizit që unë kam pasur, një pjesë e madhe, sepse mua vendimi për zonin Saljani më zuri në Gjermani, një pjesë e madhe deputetëve që kemi diskutuar, pjesë të komisionit jashtë, deputetë që mbulojnë Ballkanin, janë realisht shokuar. Sepse një pyetje shumë të thjeshtë, do burgosej Saljani nëse fjala që ka pamos ishte i denoncuar i vllai i ish-ministrit të brendshëm, i cili është një hetues i diktaturës dhe ka bërë reformën drejtësi? Pyetja që di shqiptarët nuk do të dinë përgjigjen. Po të ishte të kishte denoncuar njëri i cili nuk do kishte këtë lloj peshë politike, ishte Saljani sot në burg? Në një shoqëri ku është vjedhur gjithçka, ku janë vjedhur ilaçet që ju jeni prezant, pra kanceri gjithçka, ka njëri që ka hyrë një vit në burg? Një njëri si zoti Saljani, i cili nuk ka firmosur asnjë bordero në pushtet, nuk ka bërë asnjë tender, nuk ka qenë asnjë moment në pozicione të larta për drejtuar shtetin. Një njëri, një djalëri që ka qenë opozitarë, që nga dita e parë në politikë, deri sa sot është në burgë. Në një vënd ku vidhin i lachët, ku vdesin të smurët me kanser, në një vënd ku është vidhë u gjithë shka, në një vënd ku një kilometrë kushton 20 milion euro që kalon New Yorkun, në një vënd ku dhe vllai kryeministrit del, ku dhe vetë kryeministrit del, si mund të arrestosh një figurë të lartë opozitare me një vit burgë për një gjë që dihet dhe nuk dihet? Dhe ky është një precedent shumë i rrezikshëm. Ky është një precedent që në Shqipëri sot çdo deputet dhe çdo opozitar mund të arrestohet. Sepse, mos harroni, diktatura në Shqipëri janë bërë nëpërmjet gjykatave, nëpërmjet prokurorëve. 50 vjet vrasje në kufi, 50 vjet kampe për qendrimi, janë bërë pikrisht dhe nga ky hetues që ka bërë reformën drejtësi, që mbas 32 vjetësh demokraci, të gjej dikush kurajon që vjen komunizmi, të arrestojë një opozitar i cili ka bërë një deklarim publik. Kjo është e papranueshme. Opozita duhet të mbrojë interesat e kombit shqiptar. Arritja më e madhe e shqiptarëve është pluralizmi, është demokracia. Po nëse mund të hyni dhe ju në burg, nëse mund të hyni kushdo në burg, çfarë dini u gjykatësit perëndi? Gjithmonë gjykatat, institucionet, edhe në vende shumë demokratike, janë shumë manipuluar. Jo në një vend autokratik si Shqipëria. Pse nuk ka një gjyq ndaj njerëzve në pushtet, po ka gjithmonë gjyqim ndaj njerëzve kur e humbin pushtetin? Të dënosh Saljanin. Dhe nuk e kam fjalën si individ Saljani, i cili nuk ka pasur një ditë pushtet në Shqipëri. Nuk e ka pasur. Nuk ka bërë një tender. Dhe të lesh kryetarin e bashkisë, le të lesh gjithë njerëzit që kanë harxhuar 500 milion dollar, mos e 1 miliard dollar. Dhe mos ketë asnjëri në burg. Kjo është një çështje shqiptare, që shqiptarët do të mbushin rrugët për lirinë e tyre, për veten e tyre. Dhe unë mendoj që opozita, dhe këtë e kam diskutuar edhe me ata gjermanët, dhe demokracia duhet të radikalizohet, duhet i trëmbi këta. Sepse këta po nuk u trëmbën, këta e kanë pushtuar, e kanë bazuar pushtetin e tyre duke trëmbur këdo. Më falë që kam juve që gazetar, për duke trëmbur dhe juve. Trëmbin këdo këta. Këta duhet trëmbur. Dhe opozitarizmi është diçka legale. Opozitarizmi përdhon demokraci.
nuk mund të marrin kolegun ton të afusin në burg, se ka prishur karrierën e dikujt. Po pastaj? Pse? Ne do fuzim njerëz në burg që kanë diktaturës, sepse të guxojë sot pushteti, apo kanë frikë dhe kryetarët e medjave të thonë njerëzit vërtetën, demokracia është të thuash të vërtetën dhe të guxosh. Le të fuzojë të gjithë deputetët e PD-s brenda. Më mirë janë brenda se jashtë. Sot Saljani është bërë i madh dhe deputetët e PD-s janë të vegjël. Sepse me atë lëvizjen që ai bëri. Unë nuk hy dhe nuk merrem kurrë me çështje teknike, unë merrem me çështje